Të gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë kanë mundësinë të votojnë për këngën shqiptare në numrat e telefonave, të cilat do të shfaqen në televizionet e vendeve ku ata jetojnë. Në natën e parë gjysmë finale, ata mund të votojnë këngën e interpretuar nga Aurela Gaçe me kodin 03. Mos harro, voto kënga ime me kodin 03.